Let me presim dy, le themi lojtar të rinë në skakjerën politike, Arvid Bushati dhe Besian Zaja, sigurisht me funksione politike brenda Partisë Demokratike, jo thjesht dashamirës. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi. Atëherë, si po përgatiteni për takimin e ditës së diel? Më na thoni ndonjë hollësi më shumë në lidhje me të ku do të fokusoheni, si do të jetë pjesëmarrja, ku do të organizohet? E fillojmë me zotin Bushati. Filloj unë apo Besioni? Me zotin Bushati. Okej. Takimi do, siç është anoncuar tashmë, takimi është thirrur nga zoti Berisha ditën e diel orën 11 në Pallatin e Sportit. Ishte i vetmi vend i mundshëm për membrat demokratët që janë në mbështetje të zotit Berisha. Është bërë një thirrje, është kryesisht nga mediat, është bërë një thirrje në qytetin e Shkodrës, por është kryesisht organizimi po funksionon edhe në bazë të njoftimeve përkatëse për gjithë antarësinë kryesisht, por jo vetëm, edhe për qytetarë të thjeshtë të qytetit të Shkodrës që e shohin tashmë lëvizjen e zotit Berisha si vetëm front opozitar kashi keq qeverisës së Edi Ramës. Zoti Zaja? Në fakt, organizimin e grupë seksionit që ndrejtoj, ka qenë një organizim maksimal që nga mbledhja e firmave për kuvendin kombëtar, por këtë herë vlen të theksohet një dëshire pa mos e gjithëve për të kontribuar në këtë lëvizje të nisur nga zoti Berisha. Shihet në qytetin e Shkodrës një për masa të mëdha për organizimin e diel, e ditës së diel. Në fakt do të ketë një pjesëmarrje të madhe jo vetëm nga simpatizant ose antar të Partisë Demokratike, por do të ketë prezencë të madhe edhe pedagogëve të Universitetit të Shkodrës, mjek të spitalit rajonal, biznesmen me ndikim në qytetin tonë, cilët kanë shpreh dëshirën për të marrë pjesë në këtë tubim të pas parasysh opozitën e vërtet. Në persona që janë jashtë Partisë Demokratike, thjesht me dëshirën për ndryshim. Absolutisht, njerëz që tashmë Partinë Demokratike dhe aksionin e Partisë Demokratike, realisht, se mos parit, një njeri kur merret me politikë, mos parit duhet ta besoj. Kjo ndoshta është problemi shumë i madh që njerëzit kanë pas me Partinë Demokratike deri tani vonë, sepse kryesisht ne e dim, ne që jena pjesë e strukturave e dim, mungesën e jashtëzakonshme të besimit që populli shkodran, por rezultatet tregunën fatkeqësisht që edhe populli shqiptar kishte një mungesë besimi të jashtëzakonshme kashi deputetit Basha. Duket sikur po ndryshon fryma dhe situata. Tashmë janë, siç e cek koma përpara Besiani, janë mjek të spitalit rajonal të qytetit të Shkodrës, janë pedagog të Universitetit Luiz Gurakuqi, por jo vetëm, edhe profesorë të organizatave të ndryshme, të cilët do jenë prezente atë ditë dhe besoj dhe mash sa un kam parë do jenë njerëz që tashmë doja ta shohen në një afërsi më të madhe Partisë Demokratike dhe aksionit saj opozitar. E kuptoj, megjithatë, zakonisht politika e madhe sqarohet me përshtypje të vogla, se prandaj ekziston dhe propaganda dhe gjithë aksioni politik, pra mënyra se si ndikon ke qytetarët. Do doja një vlerësim dhe një koment tuajin për mënyrën se si është lexuar nga shkodranët, veçanërisht 8 janari, sigurisht e gjithë protesta dhe më pas të flasë për ata që nuk kanë qënë, për ata shkodranë që e kanë parë në përmjet ekranit dhe kur themi ekranit edhe një ndjesë për mungesë në modestisë në përmjet syri televizion. I lëve zonë e Bushati dhe Zaja më pas. Sepse më mirë se sa syri televizion askush nuk e transmeton në mënyrën e duhur. Por besoj që ishte dita e parë që gjithë populli shqiptar, jo vetëm demokratët, apo demokratët e Shkodës, apo populli i Shkodës, por gjithë populli shqiptar dalloi një lakuriqësi të madhe tek deputeti Basha. Besoj që tani më për te i kësaj, ne nuk kemi ku të shkojmë, ne nuk kemi ku se çfarë të parashikojmë për deputetin Basha. Zbashku me situatën e krijuar në datën 8, është edhe skandali tjetër që u publikua tani më këto ditë, rasti i ndërtimit të kullave në ambientet e Partisë Demokratike që është i jashtëzakonshëm përka mënyra se si është konceptuar. Unë gjykoj me aq sa unë kam, sepse të gjithë demokratët tani më që nga data 9 shtator janë disi edhe më larg Partisë Demokratike, por me aq informacionet sa kam unë
e di që edhe u borri i Partisë Demokratike tani më po përdoret si parking me pagesë, me sa kam informacione unë, sepse nuk ka mënyrë tjetër për të mbushur ambientet e Partisë Demokratike. Kjo është një fatkeqësi e madhe që i ndodh Partisë Demokratike, mundit dhe sakrificës së demokratëve këto 8 vite, por edhe popullit shqiptar në mungesën e një alternativa apo opozite serioze. E kundërt apo ndoll si duket në kampin e Zotit Berisha, e kam fjalën për perceptimin që qytetarët e vendit kanë për lëvizjen, absolutisht, sepse është një fluks që dallohet që nga momenti kur ne fillojmë të marrim denotimet e ndryshme që ndodhin në qytetin e Shkodrës, që lidhen kryesisht me keqqeverisjen e Edi Rams, janë të denotime që kuptojmë që ne jena si pari i kësaj opozite të nevojshme për shqiptarët. E kuptoj, Zoti Zaja, sigurisht edhe një pasurim të përgjigjes, ju lutem me komente të vogla shkodranësh përfshi këtu dhe batutat e tyre karakteristike. Në fakt, e gjithë edhe personin fikë për të pjesën. Të them drejten, me datë 8 dhjetor, gjithë jo vetëm shkodranët, po është kanë po barazin midis deputetit Basha dhe kryeministrit aktual. Ne na mësu me po gazin prej Edi Rams, në fakt na holli gaz edhe Lul Basha për të majtë me forcë një gjë që nuk i takon. Një gjë që i takon gjithë antarëve të Partisë Demokratike, dhe gazi dhe blindët ishin fytyra më e keqe e provula e Lul Basht për fillon fund ai në Partinë Demokratike, që i ka dhënë fund me pahere, në fakt. E kuptoj. E me gjithë të dalja dhe dita e djeshme duket se ka filluar të sjell një ndryshim edhe politik, për vërsi se është ligjor në radhë parë prokuroria, si radhë ndonjëherë ka ftuar ish kryeministrin Berisha, gjithashtu edhe eksponentët e grupit mbështetës të deputetit Basha. A mendoni se kjo ndërhyrja gjyqësore flas të paktën në perceptimin tuaj, ashtu siç do të jetë një betejë gjyqësore për atë çka është statuti i partisë, do të jetë në përdorim, do të kenë guxim ta përdorin gjykatën dhe drejtsinë në interes të tyre? Si sa besim keni tek kjo zgjidhje ligjore? Bushati? Unë kryet forumit e rinor të Partisë Demokratike Shkodër kam has disa herë sfidat të ndryshme me sistemin e drejtësisë, qofshin ato për precedime penale që lidhen kryesisht me organizime politike. Po unë gjykoj dhe absolutisht besoj fort që pra shkohë se njeri mbështet të vërtetën, nuk ka asnjë forcë që mundet me tut edhe me të friksu për sa i takon kësaj gjaje. Gjykoj që gjithë shqiptarët tani më në krye se Liberation po mbështesin të vërtetën dhe nuk i detyron asgjë të tërheqen nga kjo angazhim. Zaja? Në fakt i bashkam gjitëm fjalëve të Arvidit ku flitet për të vërtetën. Dhe pjesëmarrja me datë, pra do filloj që nga kuvendi kombëtar dhe tek protesta e tek gjitha, është vetëm nga që e vërteta shifet ashiqare dhe besimi që kemi që Zoti Seli Berisha do kthej edhe njëherë frymën e opozitarizmit dhe frymën e gjithë përfshirëse në këtë vend është të pashmangshme. Në pak Shkodra historikisht është quar si një qytet antikomunist, në mos qyteti më antikomunist i Shqipërisë si gjatë viteve të diktaturës, por edhe gjatë këture viteve e kam bajtur fort këtë status. A ndjeni të gjithë si qytetar peshën e madhe që ka ky moment, eksaktësisht edhe dita e diel, për fatet jo të një partie politike, sigurisht, po për fatet e pluralizmit në Shqipëri edhe të luftës kundër komunizmit që ringjallet në forma nga të ndryshmet edhe në ditët e sotme. Është absolutisht e drejtë mënyra se si është rrut. Jena, unë gjykoj që ne po jetojmë një fazë që do na kujtohet, besoj, në vitet pasardhëse, po jetojmë në një fazë kur realisht është në pikë pyetje realisht pluralizmi shqiptar. Dallohet lehtësisht tendenca e deputetit Basha për të kenë shtojca e Edi Rams. Për të kthy tek ato batuta që i citumin në fillim, batutat e Shkodrës, e një shkodran më tha, nuk habitem tha se rën, por mban çudit se si lviz Çerpiku. E kupton se cila është çësia që njerëzit tashmë kanë me deputetin Basha, pra nuk habiten se rën, por nuk i lviz Çerpiku. Kjo është çësia që kryesisht demokratët shkodran kanë për deputetin Basha. E kuptoj. Zaja?
Në fakt, unë jam një më i lehtësuar këtë ditë me thënë drejtën se pjesëmarrja dhe angazhimi ka qenë personal. Çdo shkodron e ndjen me qenë në opozitë edhe e ndjen me thënë gjithmonë të vërtetën. Edhe pse ajo mund bi nesh edhe me regjimin edhe me çdo gjë. Prandaj dëshira e madhe e njerëzve për të kontribuuar dhe për të marrë pjesë në këto lëvizje të drejtuara nga zoti Berisha është një angazhim vetjak personal që e merr gjithë secili dhe afrimi është afrim personal. E kuptoj. Megjithatë, le të ndalojmë në përmbyllje tek një aspekt tjetër. Sigurisht gjatë foltorës u fol edhe për rreshtimin e eksponentëve demokratë. Zoti Bushati ka përshtypjen e mban mend po aq mirë dhe zoti Zaja, sigurisht ka qenë një nga çështjet kryesore dhe le të themi retorika përcaktuese e grupimit të Bashës, pra e kanë braktisur deputetët, e kanë braktisur drejtuesit e qarqeve. Sa i takon Shkodrës, çfarë ka ndodhur? Kemi parë le të themi një rreshtim të butë të zonjës Ademi në krah të Berishës, sa mund na jepni ca të dhëna të brendshme për mënyrën se si janë pozicionuar personat dhe individet? Der kemi zonjën Ademi që tashmë është publikisht s'po themi në krah të Berishës, po në krah të një ndryshimi të nevojshëm të Partisë Demokratike, sepse gati shpesh herë nevoja ka lënë edhe përtej zotit Berisha. Kemi deputetin. Kemi zotin Barspahia, që tashmë është publikisht në mbështetje të lëvizjes për një ndryshim në Partinë Demokratike dhe kryesisht kemi rreth ndoshta 80% të degës së Partisë Demokratike, anëtarëve të kryesisë dhe degës së Partisë Demokratike. Është aq i madh numri i mbështetësve të foltores, le ta quajmë, sa ndoshta që nga data 27-28 prill Partia Demokratike Dega Shkodër nuk ka bë më asnjë mbledhje kryesie, sepse nuk arrin dot pjesa mbetur ose pjesa që ndon të njëjtin qendrim, nuk arrin dot jo të mbledhin korumin, por nuk arrin dot të bën as 20% e anëtarëve të kryesisë. Besoj që kjo është në tërsi një lëvizje ku demokratët dhe antarët e kryesisë, kryesisht si personat politik përfaqësues të Partisë Demokratike në Shkodër, por dhe demokratët e Shkodës kanë zgjedhur ta besojnë. E kuptoj. Zaja, nëse keni një koment për këtë çështje? Dakord, me nuk kam gjë për shtu në fakt. Kështu flas edhe nën nivelin e drejtuesve politik qarkut me njerëzit. Jo, se jam kurioz, do të thon, në fakt i gjithë kurioziteti i gazetarëve këto kohë, të paktën ata që ndjekin këto zhvillime politike, është ore me Bashën, kush është flas një që thotë jashtë interesave, bazë, me cili është profili i demokratit bashist? Është vështirë, realisht është vështirë në po thuajse ti kapim tani në këtë moment qofshin edhe me zonat ndryshme administrative, realisht është e vështirë, po kaloj në nivelin bazë të organizimit të partisë, pra kryetar seksionesh, kryetar grup seksionesh dhe me radhë, realisht është e vështirë të gjejmë mbështetës të deputetit Basha. Vetëm për një arsye, sepse nuk kanë kërkun ku të bazohen, pra nuk kanë një argument mbi cilin të ndërtojnë qëndrimin e tyre në mbështetje të deputetit Basha. E kundërta ndodh me grupin parlamentar, por për efekt etiket dhe për ashkosa ne kemi bashkëpunuar me to, ndoshta e evitoj komentet e ndryshme, por realisht duhet të thënë që e kundërta ndodh me grupin parlamentar të qarkut të Shkodës, që për momentin akoma ndoshta nuk e kanë gjetë të udhës të shfaqen, qofshin edhe me cilin perceptim apo cilin kahmojnë. E kuptoj. Zaja, në fakt të ndeshëm përmbyllur, po? Ndeshëm e shtu personat që gjithmonë i kanë qëndruar në krah, jo vetëm simpatizantët e Partisë Demokratike, po edhe qytetarëve thjesht, siç janë zoti Barspahia dhe zonja Ademi, ato kanë qëndruar edhe në këtë rast me qytetarë dhe me bazën. Pra me qytetarë, me simpatizantët e thjesht, kanë dëgjuar fjalën e tyre dhe janë bashkangjitë foltorës, siç e quhet. E kuptoj. Ju falenderoj shumë të dyve. Faleminderit, urojmë një ditë të mbarë.